Një herë thirën me zë. E më pas, i dërguan edhe mesaj telefonik. Pas i edhe ofendua antare i vetëvendosis Valdrin Ameti, thot se oftua që të shkoj tek Hotel Grandi në Prishtin. Tek Grandi jo më ropti. Dikush i kërkoj ati takim të djelim pak pas mesnate. Filloj me një herë me kërcënimin e ti, më tha se është nga partia e shpendit dhe nëse vazhdoj të flas e të denoncoj keqpërdorimin në komunë Prishtinës, do të më prejnë dhe do të më grinë. Ahmeti është i bindur se deri te kjo situatë erdhi pasi ky ka bërë disa denoncime ndaj qeverisjes në komunën e Prishtinës që udhëhiqet nga PSD-ja. Vjen si pasojë denoncimeve të fundit të cilat i kemi bërë për keqpërdorimet në komunën e Prishtinës, sidomos për denoncimin për rastin e tenderit për furnizim me çumsh të fëmijëve në shkollat e Prishtinës, tender ky i cili dyshojmë se janë keqpërdorur 530.000 euro nga komuna e Prishtinës. Klan Kosova në përmjet telefonit ka biseduar me pronarin e numrit të cilin aktivisti i vetëvendosjes e bëri publik. Personin në fjalë u prezentua me emrin Fatmir Shaqiri nga Gjilani. A i tha se derisa ishin në një heng me disa shokë dhe pas ishin dehur njëri nga meshtë ti në përmjet telefonit të ti, kishte filluar t'i therras njerëzit e t'i kërsnoj. Derisa shtoj se nuk ka asgjë të keqe me Ahmetin, madje e ka denoncuar në polici së Shaqirin për si që tha keqpërdorim të telefonit. Klani ka provuar të marrë përgjigje edhe nga Partia Socialdemokrate, por të hënën nuk pati një përgjigje. Ndërkaq, rastin e fjalë ka konfirmuar edhe zëdhënësja policisë së Prishtinës Flora Ameti, e cila tha se rasti është duke u hetuar.